ние сме македонци, ние сме граѓани на Македонија и ние не се криеме од историјата, ние создаваме историја. Мир мрава джетве! Кјо джанок пиу има тек чудетарат паси ќе атакор кој не економимата мир, thët komunikologu Peter Arsovski, duke komentuar fjalimet e mitingjeve të ditëve të para të fushatës zgjedhore. Si pas ti, kote retorika nacionaliste nuk janë risi për një fushatë të zgjedhore, si që është kjo e fundit. Majtja predit politička të krize i visokit e politiški tenzi ku i vladeat. Duke marë parasysh krizën politike dhe tensionet politike në të cilat gjendet shteti on, pres që shumica e partive t'i kthehen zonës e retorikës nacionale, në drejtim po shkojnë edhe BDI dhe VMRO. Duhet të mëni parasysh se edhe për Gurevskin edhe për Grubin po flasin për mitingje partijake, ku kanë mbështetës partijak të cilët kanë nevoj për këso lloj brohoritjesh. Edhe eksperti e komunikologjisë Magdalena Andonovska vlerëson se partit politike duke u fokusuar vetëm në njerëzit prezent në për mitingje, për harojnë pjesën tjetër të qytetarëve. Gabimin më të madh shpesh herë partit politike e bëjnë kur mendojnë se ju drejtohen vetëm votuesve të vetë dhe japin vetëm atë që votuesit duan ta dëgjojnë. Nuk mendojnë se ata po i sheh edhe dikush tjetër dhe se edhe ndonjë pjesë tjetër e qytetarëve ndoshta ka menduar që t'i votojnë. Komiteti Helsinkut për të drejtat e njeriut javën e kaluar organizoi një marsh me motën Urrejtja është dobësi, ku bë thirrje për shmangjen e gjuhës së urrejtjes gjatë fushatës zgjedhore. Nga kjo organizat kanë shprehur shqetësim se në çdo periudhë të fushatës zgjedhore rikthehet gjuha e urrejtjes dhe merr për masa të mëdha, ashtu që sipas tyre nxiten edhe incidente.